përhet parë një jetime, unë giva buk. Kom mendu se problemet e mija morën fond, na përvej Zoti. Në bot e edhe vajza ime Arbnora. Ajo ka 21 operacion të rënda dhe ditën e sotit. Nora, kur e pa karrocën, asnjë herë në jetë s'kam pa Norën më të lumtur. Ishte një moment shumë i mirë, po jo vetëm për Norën, ishte edhe për mua shumë i mirë. Kam menduar se problemet e mija morën fond, kam punu, kam kursy pak, dhe kam pagu disa borxhe se kisha marrë shtëpinë. Dhe kam menduar se tani do të jemi qetë në jetë. Patën fatin, djali madh erdhi në jetë, mendojshim t'i kem 2-3 fëmijë ishte dëshia, 2 apo 3 ishte dëshia jonë. Dhe kushtet më të mira të mundshme kisha në Zvicër. Unë si isha mësu ashtu, prej 59 kg, 60 kg sa isha, kalova 80 për mi, se për herë të parë një jetime, unë giva bukë. Por, fati jetës e deshti pak më ndryshe. Na përvoj Zoti. Në vitin 1995, në bot erdhi vajza ime Arbnora, e cila lindi me dy diagnoza shumë të rënda. Spina bifida është shpina hapur. Spina, latinisht, është shpina shqip. Bifida është vrima, kurse tjetra hidrocefalus. Hidro është ujtë, cefalus është sistemi nervor. Ujtë tepër në sistemi nervor. Dhe filloj lufta për jetën e saj në fillim, disa operacionet shumë trauma dhe dikur stabilizim. Arbnora do të jeton, edhe jetoj, edhe është gjallësot. Ajo e ka 21 operacion trauma dhe ditën e sotit. Por, këthejm të fillimi të lindja saj, aty ishte aj momenti i thyrjes edhe njëherë të unë. Dhe kam pas frikë se nuk do t'i rezistoj kësaj sfide. Menova në atë kohë se është po mjaftë, është mjaftë të unë, nuk e banë ma. Por, unë asë vetë se kom ditë se është një jetë tjetër, është një përvoj tjetër. Është gjithë do gjonë ndryshon kur një familje ka një fëmi me nevojë dhe qatë. Krejtë, planet, dëshirat që i kje për të ardhmen, ndryshojnë automatikisht. Dhe ndryshimi maj madhishtë se ne ishim një pjesë të madhe të kohës tonë, ishim në për spitale. Shoqja ime ka të regu anën më të fortë se që një nanë mund të tregojnë dhe fëmijët e vetë. Ka qenë ma shumë se një motër medicinale, përshkak se ta kesh një fëmi me aqë probleme, por një fëmijë që do të rritët, do të fletë, do të dinë, do të jetë dhe në 70% si ku prindë tjerë, do të si ku prindë ne që jemi prindë, do të ketë 70% atë aftësi, së paku 70%, por do të ketë vështësit dhe invaliditetin 60-70%. Në Zvicër ti të gojnë gjitha në fillim, dhe duke e ditë se jeta nuk është e letë tash. Ne vendosëm që të jetojmë në Zvicër, vazhdojmë jetën në Zvicër, se planet dhe qëllimet tona ishin të kthehemi në Prishtinë, dhe këtu të vazhdojmë jetën. Ne thash, si unë si shoqja ime kem dashtë edhe dojmë vendin tonë shumë, jashtëzakonisht. Por ishte e pamundur. Për shkak në orës, ishte e pamundur. Aty filloj lufta, por filloj një luftë reale ku personeli mjekësor, mjekët, sigurimet shëndetësore, funksionojnë në nivelin matë naltë. Njëndër sigurimet shëndetësore, njëndër nivellet mjekësis moderne, nivellin matë naltë botë. Dhe ne nuk e kishim problem ma financat, ne e kishim vetëm frikën se a do të shpëtoj vajza, a jo shpëtoj. Me 3 vjetë e ka marrë karrocën e parë, karrocëa e parë, një karrocë shumë e bukur, edhe në shpinë tonë mas 3 viteve. Dhe atë ditë nuk do të haroj kur, është një ditë me emocionet ma të forta dhe ma të mira, faktikisht. Se nuk komendu se jenë të mira. Të kesh një karrocë në shpi, komendu se është fundi.
A ditë kush kur na thellën për me provu karrocën, se në Zvicër një herë matet, apo dy herë matet, dy herë për vot dhe mas 4-5 herë, do të mas një periudhe të caktuar deri një vjet e merr një karrocë. Do të thonë nuk janë karrocat në rrugë me gjet, po atje shikohet që të jetë perfekte. Unë gjatë rrugës për të qendra ku do ta provojmë karrocën, thash mirë ka bën gruaja më që sërdh me mua. Se e ka pas shumë vështirë me pa qikën karrocë. Unë do ta kem vështirë, po unë jam baba, unë jam burr. Unë të mendu se do të jetë vështirë për mua, s'dia do të përmbahem, si do të përmbahem. Kurse Nora, kur e pa karrocën, e vendosëm karrocë, dhe në atë moment, Nora bëri lëvizjet e para, u sill, dhe ishte më e lumtur. Unë asnjëherë në jetë se kom pa Nora më të lumtur. Ishte një moment shumë i mirë, po jo vetëm për Norën, ishte edhe për mua shumë i mirë, se unë e pava se Nora me karrocë do të jetë aktive. Unë e pava se Nora si duhet një karrocë. Për lëvizjet e lirë, nëse mase si fillon shkolla, dhe Nora vazhdoi jetën me operacione të ndryshme, me sakrifica të ndryshme.